Thamë që ishte një ndeshje relativisht me jo e mirë në sensin që nuk morëm 3 pikët. Kurse nga pjesa tjetër them që kemi kriju shumë volum, kemi pas shumë raste, kemi shpërdoru shumë dhe mendoj që këto janë ndeshje shumë delikate që duhet jemi në çdo moment përqendruar. Është për të ardhur keq që kundërshtari të vjen 2-3 herë në por dhe nga këto 2-3 herë mundohen të sajojnë një gol që duhet ishim akoma më të përqendruar. Por gjithsesi, kampionati vazhdon dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm për thjesht përpara. Kishim e përsi 1-0 dhe u duk që gjërat shkojnë si duhet. U gabua që nuk u shënuaj goli dytë, falë edhe mbrojtjeve të portierit kundërshtar, apo edhe pranuam gol nga një pakujdesi? Sigurisht loja duhet të ishte mbyllur, por patëm disa probleme kërë para shënimit golit, që duhet ishim më të qetë dhe të kishim të shënu golin e dytë. Bom volum shumë, vrapum shumë, por puna është se nuk arritëm marim 3 pikët në fushë tonë, po kemi probleme, së parim do të dalim këtë fitorja. Kemi lënë 6 pikë brenda dhe do të jemi shumë kujdesshëm dhe shumë përqendruar, sepse kundërshtari nuk është se na vuri gjithkohës në vështirësi, më shumë e kishim ne topin, por ato pak raste që kundërshtari krijon, ne do të jemi akoma shumë më të përqendruar. Goli që pranuam ishte i shmangshëm? Unë mendoj që ishte i shmangshëm, po të ishim pas më shumë kujdes, mund ta kishim shmangur. Por kështu është futbolli dhe këto janë momente që çdo njeri mund të gabojë.